Virusi AH1N1 është faqur edhe në qytetin bregdetar. Shefi i repartit infektiv, Izet Aliu, konfirmon se gjatë kësaj periudhe kanë rezultuar 2 të prekur me këtë virus. Njëri nga pacientët ka dalë nga spitali pasi u shëruar, ndërsa i sëmuri tjetër po trajtohet në reanimacionin e kirurgjisë pranë spitalit rajonal Durrës për shkak të ndërlikimeve të shfaqura. Aktualisht në shërbimin efektiv, në klinikën e sëmurit efektiv pranë spitalit rajonal Durrësit, kanë ardhur 10 raste, të cilët janë marrë analizat janë çuar në Institutin e Shëndetit Publik Tiranë. Dhe për gjithë kanë ardhur nga 10 raste, 8 raste kanë ardhur negativ. Kurse 2 raste, në një rast është shëruar, ka dalë shnoshe mirë, është ka i këshpia, i konfirmua si virus A të tipit H1. Po që nuk mund të kjo se për arsye se virusi ka mësuar shumë mutacione ose në shqip ndryshime, kjo është shëruar. Kurse një rast tjetër, i cili është me smundje kronike, që është me pneumopat, do me pneumoni kronike, që është me i kardiak, smun kardiak me përbesim atrial, është i smun e rand, është transferuar, ndohet në repartin terapis intensive pranë spitalit rënën Durrës. Donë se gjendja shëndetësore e pacientit është rënd, si pas bluzave të bardha, situata është nën kontrol. I prekurin nga virusi përket moshës së tretë dhe si pasoj së mundja ka përparuar. Simptomat e gripit të derit mund të ngatërohen me ato të virusit të zakonshëm. Ndërko që në Shqipëri ka shkuar në 4 numri viktimave nga AH1N1. Vetëm 2 ditë më parë, një moshuar nga Lushnja ka ndëruar jetë në spitalin universitar Shefqet Ndroqi në Tiranë.